Irlandës, kryeministria Belinda Balluku ka zbuluar sot planet për aeroportet e rinj që do të vijnë në funksion të turizmit. Në konferencën e OBT-s që u mbajt edhe sot në Tiranë, ministria Kumbaro tha se ishin 4.2 miliard euro që turizmi i solli ekonomisë një vit më parë. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku e cilësoi konferencën për turizmin të mbajtur në Tiranë si një mundësi domethënse për promovimin e Shqipërisë, sipas asaj Shqipëria renditet një ndër vendet e para sa i takon numrit të turistëve që kërkon më shumë investime për të përmbyllur kurorën e aviacionit civil. Për të nisur procesin për një aeroport në jug të vendit, duke e mbyllur kështu kurorën e aviacionit civil me 4 aeroporte dhe më pas në zonën e Gjirokastrës, një nga zonat më interesante për turizmin. Ministre e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbara u shpreh se viti që lan pas i solli ekonomisë shqiptare 4.2 miliard euro, para të cilat sipas saj po ushqejn bizneset vendase. Është para që ushqen e gjitha zinxhirin e turizmit në vend, nga familjet që kanë një bujtin të vogël deri tek transporti. Ministri e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha u shpreh se Shqipëria është në gar me kohën dhe veten për të rritur investimet në turizëm. Jemi munduar që gjithsesi të japim rezultate si këto që tregojnë që ne jemi në një drejtim të lavdrueshëm sot. Zurab Pololikashvili, sekretari përgjithshëm i Organizatës së Turizmit, tha se në Tiranë është dakordsuar ndërtimi i qendrës rajonale për turizmin. Do t'jetë një projekt i suksesshëm. Në Tiranë do të kemi mundësi t'ju ofrojmë studentëve të sektorit të hotelerisë të trajnohen. Bashkëpunimi i ngushtë i Ministrisë së Turizmit me partnerët pritet të krijojë për herë të parë një udhëzues për investimet në sektorin e turizmit në Shqipëri.